thjesht çështja atyre që nuk japin zekatin. Muslimani duhet japi zekatin. Është e vërtet që muslimani nuk duhet ta neglizhoj zekatin. Erdi një burr tek pejgamberi alayhisalatu wassalam dhe i tha: "A ra'aita in sallaytu al-maktubat wa adaytu az-zakah?" Tha o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nëse unë tha i fal 5 vaktet, 1, jap zekatin, 2, bëj halal halalin dhe bëj haram haramin, dhe nuk bëj asgjë më shumë se sa kaq, a do të më fusi Zoti në xhenet? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po, do të fusi Zoti në xhenet. Tha Zoti i Madh, Allahu xhele xhelalu në Kur'an, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyim." Nuk janë urdhëruar popujt nga profetët vetëm se duhet adhurojnë Allahun me sinqeritet, të falin namazin, të japin zekatin. Thot Zoti xhele xhelalu në Kur'an, "Fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa ikhwanukum fi ad-din." Nëse pendohen sinqerisht, falin namazin, japin zekatin, e meritojnë emrin vëllezërit tuaj në fe. Prandaj është mirë që njeriu të bëjë llogarit e zekatit dhe ta japë zekatin, sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, çdo njeri që ka për obligim me e dhon zekatin dhe nuk e jep, pasunia e tij në këtë botë do të jetë dënimi i tij ditën e kiametit, 50.000 vjet. Dhe mas 50.000 vjetësh do të shifet puna e tij për në xhenet apo për në xhenem. Ai njeri tha që ka pas flori dhe nuk e ka dhon, ky flori do të skuqet në xhenem. Dhe me të njeriu do të digjet e do të piqet e do të shërkohet në tokën e mahsherit. Qofse njëri ka pas argjente, njëta gjë, parët e kësaj bote, njëta gjë, lopët do ta shkelin me kom, njëta gjë, 50.000 vjet, delet, dhit, devet, çdo lloj pasurie që njëri nuk e ka dhënë haku në këtë botë, do t'ja bëj Allahu azab ditën e kiametit 50.000 vjet. 50.000 vjet, Allahu na ruaj. Kështu që më mirë njëri ta japi hakun e Zotit dhe hakun e atyne që e meritojnë këtë pasuni, se sa ta vuj e ta vuj në botën tjetër, Allahu na ruaj.